Në një incident me armë në një shkollë në Tennessee më 12 prill, humbi jetën një nxënës dhe një oficer policie u plagos. Në Georgia, 8 vet u vran muajin e kaluar në 3 salone bukurie, 6 prej tyre gra aziatike. 10 vet u vran në një supermarket në Colorado më pak se një javë më vonë. Në Kaliforni, 4 të vdekur, përfshirë një 9 vjeçar që u vra më 31 mars. Udhëheqësit e vendit kanë mbetur pa fjalë. Unë madje urrej ta them këtë sepse ne po e themi kaq shpesh, shpreh keqardhje për familjet e viktimave, mendimet dhe lutjet tona janë me të mbijetuarit, tha presidenti Biden. Gjendja është edhe më e rëndë. Vitin e kaluar gati 20.000 amerikanë vdiqen nga dhuna me armë, 24.000 të tjerë u vetvranë me armë sipas organizatës Arkivi i Dhunës me Armë. Amerikanët mbeten të ndarë mbi çështjen e armëmbajtjes. There are a lot of people who think there are too many guns in America. Shumë njerëz mendojnë se ka shumë armë në Amerikë dhe se çelësi për të zvogëluar dhunën me armë, që është bërë tepër e zakonshme në Shtetet e Bashkuara, është kufizimi i qasjes tek llojet e caktuara të armëve. Gjysma tjetër e vendit është plotësisht e bindur se mënyra më e mirë për të zvogëluar dhunën me armë është shtimi i armëve, thot Adam Winkler, studiuesi kushtetutës në Universitetin e Kalifornisë në Los Angeles. Të paktën 40% e amerikanëve jetojnë në një shtëpi me armë, thuhet në një studim të vitit 2017 nga qendra kërkimore Pew. Mbështetësit e armëmbajtjes thonë se kjo është një e drejtë e përcaktuar në kushtetutë. Ngushtimi i hendekut është i vështirë, thot studiuesi Winkler, i cili përshkroi këtë polarizim në një libër, por vurin e duke se disa shtete kanë forcuar kufizimet. Dhuna me armë është një problem i shëndetit publik, thekson analisti David Hemingway. The public health approach has been incredible. Çasja nga aspekti i shëndetit publik ka qenë shumë e dobishme gjatë 150 viteve të fundit në përpjekjet për ta bërë botën më të sigurt, thot David Hemingway nga Universiteti i Harvardit. Ai thekson se jetëgjatësia është dyfishuar në atë periudhë fal përmirësimit të higjienës publike, kontrollit të sëmundjeve infektive dhe masave të tjera. Ne nuk i kemi ndaluar cigaret, por kemi bërë hapa shumë të mirë për këtë. Nuk i kemi ndaluar makinat, por kemi përmirësuar sigurinë e automjeteve. Zoti Hemingway thot se përmirësimet në sigurinë automobilistike mund të shërbejnë si një model. Për më shumë se 60 vjet, vdekjet për distancë të vozitjes së makinave kanë rënë 85% falë rripave të sigurisë dhe masave të tjera. Asnjë zgjidhje vetme nuk do të eliminojë dhunën me armë, thot ai, por përdorimi i modeleve të suksesshme për të përcaktuar se çfarë është efektive dhe krijimi i një aleance me mbështetësit e armëmbajtjes do të ndihmonte në këtë drejtim. E drejta e armëmbajtjes dhe rregullimi i tregut të blerjes së armëve janë të dyja pjesë të historisë amerikane, por eksperti kushtetues Winkler thot se është e vështirë të gjesh gjuhë të përbashkët në një vend të polarizuar. Megjithatë, ai thot se shtetet individuale po zgjerojnë kontrollet e biografisë dhe po mbyllin boshllëqet duke respektuar të drejtën për të mbajtur armë. Unë mendoj se si shoqëri ne duhet të tejkalojmë ekstremet e të dyja paleve, ku njëra palë këmbgul se kemi të drejtë të mbajmë armë dhe nuk duhet të ketë asnjë lloj kontrolli ndaj armëve, dhe pala tjetër që argumenton se ne nuk kemi të drejtë të mbajmë armë dhe kemi nevojë për më shumë kontroll të armëve dhe heqjen e armëve, thot studiuesi Adam Winkler. Ekspertët thonë se dhuna me armë nuk do të eliminohet kurrë plotësisht dhe debati është i vështirë në këtë mjedis të polarizuar, por amerikanët duhet të gjejnë gjuhën e përbashkët për të ulur numrin e tragjedive.